Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një vlog të ri. Për të gjithë ju që nuk më njihni, unë quhem Paula dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ndërkohë që presim të bëhet semafor jeshil, t'ju them që sot është e diel dhe unë zakonisht duhet të isha në punë, por nuk jam, kështu që vendosëm që me Ermalin të shkojmë tek një liçen që mund të bëjmë edhe xhiro me varg. Thënë unë bashkë me familjen e Ermalit. Armando sot kishte një ditëlindje të një shoku, kështu që shkoj atje dhe nuk kam mundësi që të vi me ne. Këtu në Augsburg sot ka ardhur edhe një, nuk mund të them as kushuri, pasi pa njohur, një që kemi në fshat nga ana e mamit, edhe do takohemi me ta. Kështu që do ikim të gjithë atje dhe thash pse jo mos tani të vlog që sot. E t'ju marr edhe juve me vete. Zakonisht e filloj të hënave pra nesër. Po, nesër do shkoj në punë, mua akoma nuk më besohet që mund të dal me të shkurtra në Gjermani. Shumë diellë, shumë vap edhe këtu njerëzit kanë filluar që të shkojnë te lumi e të marrin rrezë të diellit. Unë se kuptoj se s'kan vajtur. Po diellësia i vap është. Erdha të ulem këtu jashtë se brenda po diellësia nuk e besoj dot. Kështu që do bëjmë pak muhabet sa të bëhet gati Ina. Do të thënë Ina bëhet gati po. Ka edhe dy fëmijë nga mbas që duhet i bëj ajo gati sa të vegjël. Edhe doja t'ju thoja për punën. Një gjë që nuk më pëlqen te puna është fakti se nuk është, do të thënë mendova se do kisha stabil, pra do të thënë isha çdo të shtunë e çdo të diel. Do të thënë të paktën kështu më thanë në fillim që do isha çdo të shtunë dhe çdo të diel. Por do shkoj ditët që do më thon këta. Me pak fjalë, unë çdo ditë duhet të jem me mendjen që prit do më marrin, prit s'do më marrin telefon, në kuptimin që jo, do të thënë, okay, nuk më morën, okay, s'ka problem asgjë. Thjesht do të thënë jam me atë mendje që nuk lëviz dot në shtëpi, se nga ta di un tani nëse sot duhet të jem në punë apo jo. Ktheva në shtëpi, u kënaqëm shumë, edhe pse u lodhëm pak, po tani nuk do rrim në shtëpi. Do bëhemi gati prap, do marrim ca gjëra dhe do shkojmë piknik nga lumi, do marrë edhe Armando në shtëpi, edhe do ikim prap atje me Inën dhe Ermalin. Nuk kam edhe bateri dhe duhet të karikoj telefonin shpejt. Unë si qisha, thjesht vesha edhe këtë bluzën sipër, që të ri ngrocesh mbas dite dhe është freskët. Unë thua është përshëndetje vlogu i Paulës. E kuptoni njerëz që unë nuk kam atë mbështetje që ju thoni lumsi ju, lumsi që amë ardhën një ketë vime dhajrë, e kuptoni që nuk më mbështet njeri? Presë të vishë të më thua që të mbështes. Të mbështes. Mora disa gjëra shpejt e shpejt të vogla, disa fruta, po më shikoni, sepse nuk e dija në fakt që do ikë një piknik tani mbas dite. Edhe Ina më ftoi për drekë vetëm mua atje, edhe nuk kisha kohë të gatuaj diçka. Ina i ka përgatitur të gjitha si gjithmonë. Tash këto, mora edhe në një çokoladë kështu të madhe me që kishim. Edhe kaq, do ikim tani. Kam edhe një kola aty, po është ngrohtë edhe nuk ja vlej që ta marr. Besoj se të ngrohtë ta marr kolën apo Me. Po Paula, mere kolën, Paula. Unë duhet të pres 10 orë për një përgjigje. Nejse, po e mbyll mos të mërzisa dhe juve. Hajde një me ne edhe ikim për piknik. Unë busha edhe këtë shishin me ujë për vete. Edhe ikim. Unë mundova që të karikoj pak telefonin aq sa kohë ka pata, po shpresoj shumë që të më dalë bateria dhe të filmoj çdo gjë. Një si kjo makina këshu e vjetër dua unë. Do ma blesh një të tilë? Do ta blim. Ore ti, ji pak entuziast, më kryo pak kontent të bukur. Do doja të isha si ky zogu në këto momente, thjesht isha në qetësinë time. Kjo më duket se po rrjedh ujë. Nejse, 2000 lekë kam blerë dhe ka gati 2 vite, i ka bërë vitet e saj. Ku mund të gjej do një shishe këshu të lezetshme, cute, në që ose dini? Ose gjuqi, ose grat,
janë të shkurtra dhe me syze janë... Nuk më intereson, Armando po më bullizon. Ma e dëgjon? Kosta, po dila dhe rëbarë, jemi bërë për të pudhë. Hello! Do pim njërë një kafe këtu si zotë rinjë, edhe pasaj të do ike. Po ti si hipe vetëm aty? U që pa unë? O, sa të mira... Armando! Tada! Mi mbrëma njërës, vra një dush edhe shyshyr ndim super e relaksuar dhe tani do bëj edhe skin care-in tim edhe të shtrihem se nesër më pret një dit akoma më e gjatë. Pse do thoni ju? Ju pret një dit e gjatë, do me thënë mua të paktën, po dhe Armandos, se Armando do niset për në punë dhe ka 10 orë rrugë, kurse unë do ngrihem shpejt, duhet i gatuaj ati disa ushqime që ti marrë me vete. Pasta jam në punë, duhet jem atje në orën 2, edhe këshu. Ky hidratusi më kam baruar, do thënë është në fund. Edhe nuk po gjej, nuk kam kërkuar në fakt, një hidratues tjetër për fytyrë akneike. Këshu që në qose keni ndo një të mirë, që e keni përdorur vetë nga eksperienca juaj, më shkruani në komente ose në Instagramin tim si të doni, edhe ma thoni dhe mua, se këshu është kjo punë, unë mëse nga ju, ju më thoni nga mua. Që dhe të thëja një gjithë tjetër unë, në lidhje me këto skin care, se një vajzë më shkruajti në Instagram dhe më tha nuk me ndonë, tha se duhet të ndryshosh skin care-in të nduke që se nuk po shenë ndryshim. Jo, pse, sepse unë shonë ndryshim, do me thënë, unë jetoj me lëkurën time dhe e di do me thënë se qëfar problematika shka e tjere tjere. Atërë, po e theme dhe këtu në YouTube, nuk e di pëse më duke sigur, këtu në YouTube kam njërës të tjerë, edhe në Instagram kam njërës të tjerë, nuk e di pëse më ndodhë kjo. Kjo them që problemi me fityrën time është që unë aknet nuk i kam thjesht nga faktor të jashëm, që do të thot nga ndotja, etjere, etjere. Okej, edhe këto janë një faktor, por jo faktori kryesor. Faktori kryesor për mua është një hormon që unë i kam bërë analizat në Shqipëri të gjitha, që mos të zgjatem shumë, kam marrë edhe kur në Shqipëri, por jo asnjë ndryshim, kështu që po pres të rregullohemi këtu në Gjermani, dhe të nisë gjërat nga e para. Kështu që unë shoh që serumi, larsi, gjithashtu edhe skrabi që përdo. Mua më ndihmon që fytyrën time ta mbaj të normalizuar. Kush më njeh prej vitesh, apo që ka kohë që më ndjek në Instagramin tim, e di shumë mirë se sa problematike kam pasur në fytyrën time. Kështu që jam shumë e lumtur për këtë fakt. Dhe përveç kësaj ka edhe veti që të zbardh shenjat që lën aknet. Këto, kështu që nuk kam pse ta ndroj skincare-in tim. Mua më jep atë që mua më duhet për momentin. Unë tani nuk mund të them që ky produkt zhduk 100% aknet e tjere tjere. Jo, sepse problemi im vjen brenda meje. Nuk mund të zhduk ky jashtë meje atë që unë kam brenda meje, okej? Unë në fillim kam marrë disa vitamina për të ulur atë hormonin që unë kisha, por jo, asnjë ndryshim dhe ja ku jemi, okej? Okej, edhe një fytyrë me akne nuk është fundi botës, nuk është diçka që... Okej, jam dhe akord që shumë vajzave unë vetë besimi, këshu kam qënë edhe unë, për jo, thjesht është një fytyrë normali që do kohën e vetë të regulohet, këshu që mos e keni problem edhe kaqë. Kaqë dhe të thuja për tani në darkë dhe në të shifimi nesër, natën e mirë.
mëngjes, u bëjo shumë shpejt. Nga mëngjes, nga darkë mëngjes, u kam duke se u ka kaluar vetëm një minutë, edhe unë ndihem sikur s'kam fjetur fare. Po e vërteta është e hidhur dhe sot është e hënë dhe ju uroj një javë sa më të bukur, sa më të mbar, sa më produktive, edhe do fillojmë të gatuajmë. Nuk e di çfarë do gatuj për mëngjes, po besoj kam disa si kotoleta, që jo si kotoleta, po kotoleta, dhe ato besoj do gatuj për mëngjes me pak kohë. E këto. Armando, kjo pjata është e Inës. Është një pjatë që është e Inës dhe quhet Inës. Nobody else but you. You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling. Show me the ring, and I'll jump right through. I used to. Nobody else but you. I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you. The ring and I'm bright. Unë përcolla dhe Armandon, edhe erdi Ina dhe Nia dhe shikoni pak. Shikoni që më ka sjell lazanja. Një copë për mua dhe një copë për Armando. Ata po shkonin në liçen tani dhe më thanë që do vish Paula se 2 orë do rrim. Po i thash unë jam për punë edhe të vete do lodhem edhe të vi në shtëpi pastaj të iki në punë do bëjmë raskapitur fare. Kështu që nuk vajta edhe të mbaroj punë të shtëpis, e kam qërë një lavatrice, po pres të mbaroj edhe të fuz 2 batanije të holla të Armandos, me që se shfrytëzoj momentin që së shai, edhe ti laj që kur të vi, ti ke të lara. Mishë po mban koha edhe mund t'i thaj në djel, edhe shumë shumë mirë, kështu tani, këto pun kemi të mbaroj lecën, e të ulem, e nuk e di që do bëj, do shplodhem pak, ose do ha pak sa të vej ora për punë. Oh, do nderur kjo tani, ashtë që cua isha pak të ria. Gjusë mërë, shko. O, zoti ma, kam larë robat bashkë me kolor. Ma që si nga hapu. Ok. Hajde ikim tani t'i ndërrim dhe këto. Jashtë mund të ketë 25-28 gradë, ndërkohë që brënda është të them 15 gradë, aq vap, aq ftohtë është brënda dhe aq vap është jashtë. Mirë mëngjes nga dita numër 3 e vlogut. Qa do bëjmë sot? Sot do dalim me Inën dhe një shoqe të vet të Inës. E do bëjmë pak make-up, të bëjmë pak të bukura. Se gjithmonë kur dal vetëm concealer vendos më shumë. Edhe aty e mbyll. Sot thash do vendos dhe pak fondatin. Ky është super super mbulues dhe vjen dhe pak i trash, kurse ky vjen një hollë dhe nuk është shumë mbulues. Dhe unë që bëj, i miksoj të dyja nga pak. Lëm llafet sepse vajti shumë vonë. Shumë vonë. Unë jam rritur në orën 9, edhe tani ora është 10:20, edhe unë nuk e kam idenë që kam bërë tërë këtë orë. Qova vetëm një lavatrice, edhe hoqa një lavatrice që ishte bërë për të nderur, edhe dhe atë dhe nuk e kam nderur akoma. Do dali me Inën, sepse do blejmë atë parfumin e famshëm që ju thash herën e kaluar, që na pëlqeu shumë të dyjave, po nuk e morëm. Kështu që do vëmë kismet ta marrim.
Pastaj do takojmë edhe një shoqe të Inës, që unë jam takuar një herë më përpar me të. Edhe ajo më tha, ajo është më s. Edhe unë më vi më s. Ka gjëra që më vinë s, për shembull fustanet më vinë s, nga që kam te beli via hall e pjesa poshtë më e gjerë. E kështu. Edhe më tha që kishte hequr të lato rroba, tha, edhe do i hidhte poshtë. Thash unë, mos e hidhi, thash unë do t'i shoh një rund. Edhe të shoh çfarë më bën, çfarë s'më bën, çfarë si gjinën që të bukur. Edhe jam marrë kushurjave që janë më të dopta. Pse ti hedh kur sidomos edhe nga njerëz që i mbajnë rrobat mirë, s'ka ndonjë gjë të keqe, ti nuk është se po i gjen në rrugë ato rroba edhe se di se kush i ka veshur. Mbaroj me kapi shpejt e shpejt edhe rikthehemi pak më vonë. Kam kohë sot, nuk kam kohë sot, është ajo ditë që unë nuk kam kohë vërtet. Kjo është edhe veshja ime për sot, pantallonat janë të shkurtra, po se më ke lidhë ujë në dorë, nuk di tani të mbaj çantën e bardhë apo të mbaj këtë të kashtës. Po mbaj të bardhën më mirë. Edhe ti tregoj pak këta vëthët e veckën me fluturat bardha, kjo që i ka marrë tek Temu. Edhe në kohë kam vendosur edhe këtë, që kur të kem bap, ti mbledh të gjitha edhe jam okay. Kështu që kaq, nuk do ikim direkt, do ndër lavatriçën, pastaj do ikim. Ndërkohë para se të dal, do pres edhe një minutë sa të mbaroj lavatriçja. E dëgjoni, besoj, derdha këtu në kuzhinë që është mundësia më e pakët për të dëgjuar lavatriçja. E doja t'ju thoja që se më kujtua, jo një gocë, po shumë goca që më kërkojnë që ti përshëndes në video. Edhe, okej, pse mos ti përshëndes dhe nisa dhe përshëndisja që nga goca e parë edhe tjere tjere. E tani që i më shkruti një gocë prapë në koment dhe i thash që okej, do t'a bëj. Pastaj më erdhi një vrull mesajës, më përshëndet dhe mua, edhe nuk është se nuk dua, apo të duke më ndihma dhe nuk dua të duke më spak, po thjesht është një gjë që do bëhet shumë bezdishme në video. Dhe më dhe njerës të tjerë të dëgjojnë që unë përshëndes, nuk e kam si një YouTube përshëndetjeje, që të përshëndes një nga një. Unë gocat normalisht kur më shkruan në Instagram, apo edhe më komentojnë në YouTube, ju kthej përgjigje, kështu që nuk duhet të ngelet shefi as njërës. Nuk do vazhdoj gjatë gjithë kohës që të përshëndes goca në YouTube-in tim, në video të YouTube-it, se shprejmë në njërë dhe gabime dhe ajo që mendoj nuk është njësoj me atë që them. Në moment që ju më shkruani, më komentoni, unë ju kthej përgjigje, besoj kjo është mjaftueshëm. Pa them edhe një herë, mos të ngelet shefi, nuk dua t'ju mërzis. Sot është një kohë fantastike. Mbas të dalim me Inën për shopping, që do blejmë parfumin që ju thash, do shkojmë edhe te një park që ka përsëri lum këtu, çdo park ka lum, nuk e di. Edhe do rrim atje, se ato kanë edhe fëmijë, kështu që këtu në Gjermani fëmijët marrin dy javë pushime tani. Kështu që do ulemi prapë atje dhe do bëjmë si ndonjë mini piknik. Half three when I called you up, said I need you now cause I'm losing patience. By four you were knocking on my door. I said love is a two-way road, he don't care no more, I'm not going crazy. Needed you just to help forget it all. And it was easy, you put the records on to replay. Danced till we couldn't see straight, till the morning came along. Don't need the weekend, we don't wait until the evening. We don't need to find a reason to turn it up and sing along. Cause that's what friends are for. You put the records on to replay. Danced till we couldn't see straight, till the morning came along. Në shtëpi njerëz, do mbledh rrobat që kam në tel, do ndër dy batanijet Armandos që i lava, e dua dhe të ha. Po do ha ato sushi, nuk e di po ua kam thënë njëherë, po sushi është ushqimi imi preferuar kohët e fundit. Si nuk mbaron një këto punë të shtëpisë, domethënë, nuk e di. I bën çdo ditë dhe çdo ditë ka ndonjë gjë tjetër për të bërë. Nuk e di po do mundem dot sot apo jo, po dua që të rregulloj pak rrobat e mia, se kam një hall shumë të madh këtu. Unë akoma nuk kam një dollap
timin këtu në Gjermani. Edhe i kam rrobat të dimrit i kam futur në valigje, e të verës i kam në komodin, e disa i kam akoma në valigje. Se kam një komodin të bollshme, po unë kam mjaftueshëm rroba edhe nuk nxen aty. Këtu filloi një vap ekstreme, domethënë nga 15 gradë bën mbi 20 gradë tani çdo ditë. Të laj pak duart edhe pastaj të vete të mbler ato rroba. Dua të hesh edhe make-upin. Se tër ditën me make-up sot, dielli diell, vapa vap. Harova t'ju tregoj blerjen e ditës që bëra sot. Harximin e lekë. Unë jam një njeri që nuk mble dot lek. Ok? Unë aq sa lek të kem, aq do prish. Kjo është një gjë e keqe që kam mund të vetja ime dhe që e urrej shumë. Po pata lek dhe pash një gjë që më pëlqeu, do e blej se s'bën. Po hajt më. Lekët për prishur janë. Një kushëri jonë thot, nuk dua që leku të më haj mua, dua që unë të ha leku. Që më pështes. Mora parfumin që ju kisha thënë nga vlogu i kaluar, që më pëlqeu shumë edhe më ngeli fiksim. Edhe e mora. Po, nuk dua të hap tani, se atëherë, t'ju them që më ndodhi. Atjetë ku mora parfumin, ishte bërë me ullje dhe ishte 74 euro e 99, më thënë 75 euro. Edhe kur e pagova të kasa ishte 78, por rrugës kur po vija thash, po më thash, si kur pagova, si kur dhash 80 euro edhe më ktheu kshu, të hoa, që s'më ktheu 5 euro mua jo. Pastaj hapa kuponi rrugës edhe thash, po kjo thash, më ka dhën 78 euro. Ina më thash që ta qoj edhe të thënë që kshu, ishte atje kaq lekë edhe kur e pagova ishte kaq, po nuk di qa të bëj tani, se dhe të vete kam halë, do më thënë, është bërë një nga trese dhe kaq, e lë me kaq, dhe kotë që vajta, kotë që u lodha, Ana, ti të them, pse t'u alo, janë 5 euro. 2 veta jemi edhe 700 lavatriqe në javë. Unë do ha pak, se kam aq shumë uri, sa nuk e keni ide, dhe des për të ngrën. Dua të vendos edhe 2 pal atlete për t'larë lavatriqe, po pak më vonë se nuk kam nerva tani, dua të ha dhe unë po nuk këmbra nuk bëjdo të asë një gjithë tjetër. Ndërkohë do hap edhe pak laptopin, do shikoj ndonjë vlog, se kanë nxjerr video gocat pothuajse të gjitha, edhe Stella, edhe Lola, edhe Rea kishte nxjerr Ersi gjithashtu, videon e Eleanës e kisha lënë gjysëm, kështu që do marr pak kohë për veten time, për të relaksuar dhe unë pak në shtëpi, se tani ne dalim në natyrë për të relaksuar, po kur del me fëmijët do luash me ta, do vraposh, do bësh si fëmijë me pak fjalë. Edhe më shumë lodhesh, e kuptoni? Ju shkeni kushurin të vegjel ose motra më të vegjel apo vlezër, i kuptoni këto gjëra. Po unë historikisht edhe në Shqipëri edhe këtu në Gjermani më heqin këto me fëmi, do më thënë gjërat me fëmi. Nuk e di, më afrojnë dhe fëmi të shumë kolaj, nuk e kuptoni, base më shkojnë që në qaj shumë si fëmi. Besoj se po, se nuk e di qa shohin tjetët e unë që sa më shkojnë hapin krat, që eshin e këshu. Se shosha e inës, ka dhe ajo një fëmit vogën, edhe dhe aji hante një për vete, një ma jefte mua, më përqafonte, më mërë të përdore dhe do në të tikni më shumë e mrap. Ndërko, sa mbaroi edhe lavatriqa me atletet, nuk e ka larë shumë mirë, po hajt një boj të bardhë dhe janë okej. I lë këtu të dritarja gjithmonë, se nga që bje dritë këtu që në mëngjes dhe deri vonë tani mbas dite dhe thanë në shpejt. Historikisht atletet gjithmonë lavatriqi i laja, edhe pse më thonë që mos i laj lavatriqe se prishen, ose t'i vendos brënda një klëfi të një asë tëku, në mënyrë që mos të plasën tërkos lavatriqe edhe mos të prishen, po unë këshu i kam larë gjithmonë edhe nuk i ka gjetu gjë, dhe më thënë konsumoj, normalisht se vetëm këto i kam një 4-5 vite. Vesha të trikon se këtu brënda nuk e di po, aq ftoht, është si në dimër, si në verë, është shumë ftoht. Edhe po thëja që ma bën aq shumë zilia jo koha jashtë, që është e ngrohtë edhe ka diell edhe nuk frenerë, shumë e bukur, ta mëmë si një pranverë Shqipërie, edhe dua të dalë, po kam tërë ditën jashtë, nuk e kuptoj. Pse dua kaj shumë të dalë. Po them të marra të planerin tim edhe të shkojme, se i kam parku në afër, edhe të shkoj të ullem atje në një stol, edhe të ri të bëj planin, edhe të filloj
të organizoj pak muaj qershor, qoft nga videot në YouTube, qoft nga ditët e punës, follow-t në Instagram, postime të gjitha. Dhe nuk kam shumë bateri, se kam qenë gjithë që kam dalë nga shtëpia, edhe ora tani është 6 edhe nuk e kam karikuar. E tërkohës me telefon në dorë, filmo andej, filmo këtej, kështu që do lë pak telefonin të karikohet, sa të ndrohem, se jam kështu me bizhama gjumi, të më thënë tutat, janë shumë të holla, edhe janë të tej dukshme, e them të marrë bicikletën edhe dal një gjiro. Më pëlqen kjo pjesa e perëndimit këtu, e sidomos aty te lumi, që dëgjohet uji e natyra, e shumë pemë, më kujton Shqipërinë kjo gjë. Se gjatë dimrit tu është e vdekur si çdo gjë, domethënë. Përveç edhe të dielave këtu njerëz është sikur nuk ekziston këmbrobi. Domethënë del në rrugë thua, "Ore, ka njerëz gjallë këtu apo nuk ka?" Vetëm një ditë kanë shumë ca njerëz që pushin këtu të dielat. Hapur ka vetëm furra buke, ndonjë lokal në qendër, e kështu, se markete, çat tjetër është mbyllur. Edhe njerëzit këtu të shtunave, të vesh në market këtu të shtunat, është, nuk e di, si kur tër Gjermania është aty. Plasesh me njerëzit, nuk thesh dot, nuk merr dot një gjë, edhe janë tërkos njerëzit në nxitim, e kështu. Përveç kësaj, gjatë ditëve të javës, në orën 8 këtu, mbyllet çdo gjë. Ndërkohë që këtu tani po fillon po rrësohet në orën 10, 10 e gjys, Armando po më thoshte që në verë fillon në rësojt në 11 fare. Edhe këshu humbasun, unë rri këtu shikojmë që është ditë jashtë edhe thema, okej, okay, kam ko. Edhe pase përfundoj që shikoj orën që është ora 11:12 dhe unë akoma s'kam ngrënë darkë. Da iki. Unë ndrova, vesha këtë bluzën dhe po shkam atë grinë që kisha. Vesha edhe streqe. Do marrë edhe këtë Red Bullin, kam marrë këtu te kjo çanta edhe planerin tim dhe strollat sot e mi me ngjyra. Edhe do ikim. Ta vendos tu këtë se po muftof duart. Edhe tripodat me vete se ku mund të shkojmë pa to. Marim edhe mjetin ton. Ndërkohë që po ju tregoja për bicikletën, pasi mbylla videon, ishte një djalë i vogël edhe më tha, "Ti sa bën YouTube sa?" Po i thash unë, "Që kur sa? Kam pak i thash unë." "Wow, sa super." Edhe vajti aty jashtë pastaj te stoli, edhe po i thoshte vajt të madh, "Ajo ka sa bën YouTube, wow, ajo është e famshme, ja pëm të." Njerëz, unë kur dalë këtu me tripod, do me thënë tani kam thjesht telefonin në dorë, nuk e kam vendosur në tripod, po mua njerëz më shkojnë çuditshëm edhe ndonjë herë, ndonjë plak më thot, po bën intervist, për qëfar teme, thot, edhe them, jo, nuk është intervist, thjesht po bëj foto, them, edhe kaq, sa të shpjegoj, dhe thënë ka edhe këtu njerëz që duket e çuditshme kjo pjesa që filmon veten edhe kështu. Nuk është kaq që sa thonë që hëse ja shteti nuk të shenjë një ri e jo kje po andaj të shojnë njërës të shojnë që të shkeme të. Ndo njërë edhe kur vishesh në njërë bukur ndalon në një njërin rrugë dhe thot je veshur shumë bukur sot. Po ka pas edhe rasi që kanë ndaluar tipa të çuditshëm edhe si një rasi që më kanë një burë shumë i çuditshëm e mjekër e veshur shumë çuditshëm më ka ndaluar në semafor edhe më ka dhenë diçka si e harova se qa ishte. Edhe më tha, "Kjo është për ty," tha, dhe unë bëra sikur se kuptova dhe fola anglisht dhe thash nuk të kuptova. Edhe tha pastaj, "Ok, kjo nuk është për ty," tha, "mund të vazhdosh e kështu." Do të thotë, shumë njerëz të çuditshëm ka. Sa po erda në shtëpi, edhe këtu kemi roba që do i shkojnë së bashku. Ora me erë ma alin këto robat të këshoqeinës, që quhet Blerta, se nuk mund të shkoj aty merja vetëm, edhe Armando vinë në fundjavë në shtëpi, edhe nuk mund të shkoj në fundjavë, se sa se do i vinte një shoqe, edhe do dilte, edhe me ndihmoi Ermali që shkova aty merja. Mua më pëlqen shumë të shkoj rroba, edhe sikur ta di që mos të jenë të mia, më pëlqen të shikoj edhe kështu, kështu që do t'i shohim. Janë shumë rroba dhe nuk do mundem dot t'i tregoj të gjitha në video, po shohim një pjesë të tyre edhe kështu. Tani gjej pash po shkoj unë në shkry fustani. Bo, sa i bukur. Shifeni pak të. Edhe ka është kështu. Po, shumë i bukur. Kishte edhe të qartë.
Shumë i bukur. Këtë dhe e mbaj për vete. Ju kushurira që për më shkoni, nuk janë për ju. Se ju thash që Blerta është masa small edhe unë vi më e shëndosh edhe nuk më bëjnë do të gjitha robat e Blerës, kështu që me mendjen që do i çoj disa në Shqipëri. Po duke qenë se Armando do vi me makinë edhe do kem mundësi që të marr shumë gjëra, se po të vija me avion apo me autobus, do të thënë unë mund të vi me autobus, por nëse kjo është tem tjetër, do e diskutojmë njëherë më vonë. Po, nga që do vi Armando me makinë, kështu që pse jo, ti marr Armando. Edhe kjo, shumë e lezeqme. Okej, nuk është shumë stili im. Ta një diku është halimi madh, që do i hapun të gjitha një nga një këto. Po mua vedi është si do t'i mblet prap. Shifë edhe kë fustani. Është shumë i bukur. Nga Bershka kë, ato dhe ishin nga Shein. Më të shkon një shumë që duket i vogël, se hapet. Edhe është këshu i verde me pikat të barda, nuk e di sa e daloni ju aty në video. Këto edhe këto do të mbaj për vete. Dhe këto. E imaginoni tani juve si kur unë t'i mbaj të gjitha këto për vete dhe më roft fjala që thash që dhe të përkushurirat. Shumë i bukur edhe ky, shumë i bukur. Okej, është këshu me flutura. Pse duke ngjyrat pak më të errëta aty në kamerë. Po, ka zinxhirin mbas, edhe më ngët vin pak si të mbledhura këtu që këtu deri këtu, edhe këtu vin si flutur. Dhe edhe në dark, në ver këto, me një palshapka, edhe pjesën këtu të busti e ka shumë bukur. Edhe ky është prap edhe ky nga Bershka. Vin që mbledh këtë pjesën këtu, edhe njën bukur. Edhe këtë përvej të të vaj. O, zoti matë, ti lë lafet edhe ti shoh pa fjalë. Jo, dhe ju tregoj edhe këto. Këto edhe këto të tjera që më shkruajt i Blerta që këto janë për mua se janë mase madhe dhe i kish bler janë të reja. Nuk i kish veshur asnjëherë se i thash i kish ngatruar numrin edhe i ka marrë kështu të mëdhaja këto. Edhe këto janë të Bershkës. Këto ngjyrë mente që për tani në pranverë, po edhe në verë këto janë yll. Edhe të njëta si ato janë edhe një palë rose. Edhe të betojmë që kisha bërë plani që kur të pare se të vjen në Shqipëri do blija nga këto pantallonat të kështu. Kështu që roft Blerta. Blerta faleminderit. Dhe kur shkova atje, më tha, Paula tha, kam bler një mikser më të mirë, më profesional, se normalisht Blerta është familjare dhe me fëmijë edhe i do gjërat pak më të mira. Edhe tha, kam këtë mikser i tha, që bën në mbëlsira, kështu. Edhe mere tha dhe që në Shqipërin do shta diku shqyri në punë, tha se unë do i lë këtu anës rrugës, se këtu njërës të shubëj, kur kanë gjërat që funksionojnë, roba, gjithë gjithë tjetër, i lënë në aty anës rrugës dhe kush ka nevoj i merë, i tha shumë ma jep, i tha shumë se unë të ka mikser për vete. Filloj po që është ajo, po këshu që vërtet, a unë tani nuk është se gatue shumë në mbëlsira i gjithë atila, po mikser i duhet, pse mos të duhet, e këshu. Do hap të sheskat e tjera dhe do ju update-oj nëse gjej diçka të bukur për veten time. Se për kushuria nuk më intereson. Shaka njerëz më intereson sepse për ato i mora më shumë, se e di që jo të gjitha gjërat të më bëjnë mua. Nga që kjo sheska që ishte këtu, ishin që më tha Blerta që këto janë pak masë më e madhe edhe ty është e sigur që do të bëjnë. Kështu që nuk gënjeu Blerta, të gjitha këto më bëjnë. Blerta ke haruar 50 cent këtu të krobat e tua, kështu që do vitë të asilë nesër. Sa mbarova, më në fund, se vdisha u lodha, mu bë dhoma vetëm roba, dhe i palosa, zgjodha dhe disa gjërat të tjera për vetën time, po nuk kam tërmënd të regoj tani, sepse i palosa, edhe nuk kam tërmënd që ti ndjerë edhe të tërgë prapë. Kështu që, unë tani do bëjmë këtë mbyllin e vlogut, se po më mërë edhe goja dhe nuk i qa po them, kështu që të ambju me të mira edhe mos të nga tronë të them në një gjithë tjetër. Sa ora është 12:30 edhe duhet të shtrijem të fle pa tjetër, se kur fle vonë pasaj dhe të rëmë të zgjoj vonë dhe njës dita rëmushëm. Kështu që ne kemi ardhur të këfundi i kësaj videoje, mos t'i përsëris dhe njërë se qëfar duhet të më bëni, por do doja që komenti radhës të ishte një rekomandim për një video që duha ta bëj me vllajin, me Armandon. Përveç asaj videos që unë t'i them po Armandos për 24 orë, ose ai të më thojë mua po për 24 orë. Edhe me shumë mundësi do mundohemi që ta bëjmë.
Kështu që falenderoj shumë që më ndoqët edhe në këtë video time. Ju përqafoj të gjithë dhe edhe natën e mirë, shihemi te video radhës. Paçim.